Pensionistët pritet të bën moll sherri mes PD e PS për zgjedhjet e vitit 2025. Prania e tyre prej rreth 800.000 votuesish potencial kanë bërë që Edi Rama të ndërmarrë disa takime nëpër Shqipëri, duke justifikuar mosrritjen e pensioneve. E nga ana tjetër, PD që premton rritje në një minimum pensioni 200 euro në muaj. Buxheti i shtetit, i cili do të jetë 8.2 miliardë euro për 2025-ën, sipas kreut të PD-s nuk parashikon rritje pensionesh, as pagash, as ndihme ekonomike. Pensionisti dhe pensionistja, që merë sot bukën më shtrejt se pardje, që merë sot një pension me cilin blen të pakten 20% më pak se të blin të në vitin 2013 me pensionin që mirte, kanë të drejt të thonë, në këto 8 miliardë, cila është pjesa jonë? Pse në Maqedoni marrin 250% në shumë? Pse në Maltëzi marrin 210% në shumë? Pse Kosova i rriti me 20%? Çfarë pengon ty të depozit të kalosh në fondin e pensioneve 700 milion euro suficit? Biznesit janë marrë 8.2 miliardë euro. Pensionistëve u kalën 16 milion euro. Teksa buxheti për vitin 2025 do të diskutohet në kuvent, Sali Berisha thot se opozita do të propozoj 2 amendamente. Ne do të dërgojmë 2 ligje gjertanian, minimum jetik 200 euro, të llogaritur nga avokati i popullit bashkë me Ilon, zonja Tabaku ka bërë një amendament për minatort. Sipas kreut të PD-s, paratë e shqiptarve po harxhohen rrugëve, duke akuzuar Edi Ramën dhe Belinda Ballukun për vjedhje. Unaze e madhe e Tiranës. Por çfarë ka bërë Lubi Balluku dhe Edi Rama? A mund t'imaginoni ju e ka ndarë në 14 lote, në mënyrë që në çdo lot të vidhet, të vidhet dhe vetëm të vidhet?